Pra shikues të ndëruar, kemi ndjekur kështu blokun muzikor, vazhdojnë dhe më tutje, të qëndroni me pas mëngjesit, fokusohemi tani tek rubrika e fundit për ditën e sot me rubrika me të ftuarin. Do të flasim konkretisht sot për muzikën, do të flasim për gitarën dhe të bisedojmë me një profesionist të këtij drejtimi. Është privilegj dhe e kënaqësi shumë e madhe që në ambientet e televizionit koha e konkretisht emisionit të pas mëngjesit të kemi të ftuar profesorin e gitarës në shkollën e gitarës në Prishtinë, profesor Nasir Dula. Përshëndetje profesor Mirsevdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Fillimisht përpara se të flasim për karrierën tuaj, të flasim pak për biografinë tuaj. Domethënë pika të shkurtra, mund të na shpjegoni pak biografinë tuaj, kush jeni, domethënë nga ku jeni lindur, rritur edhe ku më pastaj keni vazhduar shkollimin. Po, unë jam Nasir Dula, përndryshe kam lindur në Kosovë, në Rraubes, me qytet të vogël si gjithë në mes të Prizrenit dhe Gjakovës. Shkollën e mesme kam mbaruar në Prizren, Akademinë e Muzikës kam mbaruar në Prishtinë dhe magjistraturën po gjithashtu në Prishtinë. Që nga viti dikurreth 1988 dhe në 1990 kam punuar në televizionin e Prishtinës, ku isha antar i korit profesional në atë kohë, si solist tenor. Më vonë kam punuar zakonisht në shkollën e mesme në Rraubes si profesor deri vitin 97. Mandej nga vitin 98 deri vitin 2001 kam punuar në Shkup, po gjithashtu në shkollën liria dhe kam bajtur kurse për gitarë në Shkup dhe këto. Që nga vitin 2001 deri më tani, domethënë jam profesor dhe drejtor i shkollës për gitarë Vihela në Prishtinë, në shkolla e parë në Kosovë. Ka këto vite fundit jam mësuar edhe në Universitetin e Prizrenit, që ku jam edhe profesor i, domethënë, i muzikës. Kjo ishte një biografi e shkurtër e imja. Pa. Profesor, përpara se të hyni, domethënë, në ujrat e profesionit tuaj, cilat kanë qenë hapat e parë që keni filluar të merreni me muzikë? Ndoshta që është në shkollë të mesme ose në herët? Pa e shprehet në moshën zakonisht rinore, unë kam qenë në atë kohë nxans, më kujtohet, në shkollën fillore, ku kam luajtur në gitarë. Në atë kohë kam qenë edhe antar një orkestre të shkollës, sa më kujtohet, ka qenë orkestre shumë i pasur, ishte përveç gitarës, ishte edhe në instrumentet frimore, ritmikisht e më radh. Pra këtu ka qenë ajo, domethënë, dëshira dhe inspirimi që ka filluar që ta kem muzikën si profesion. Ashtu po. Profesor, ka pasur ndoshta ndonjë profesor që apo ndonjë arsimtar që ka vretur talentin tuaj për muzikë, që ju, më pastaj ju ka udhëzuar se ku duhet të drejtoheni? Këtu kanë qenë në rënd parë prindit që të më kanë përkrahur në këtë drejtim. Prindi im përndyshe edhe është arshik me muzikë. Unë nuk kujtohet, po unë kam dëgjuar që ka qenë në kohën e vetë edhe në violin. Ka luetur, po më vonë e ka lënë për shkaqe të tjera. Dhe në fakt në shtëpinë time dhe shtëpinë të ku unë jam rritë në shtëpinë e babës tim, gjithmonë ka qenë kënga prezente dhe çdo mysafir që vinte, sepse Rraubes është një vend që kultivohet vera dhe rakia, andaj në çdo ndeje të mbrëmjes aty ku është konsumuar, domethënë për të pirë apo për të bërë një dëlëri, është ka qenë edhe pjesa e saj e pandashme të muzika. Po në shtëpinë time domethënë gjithmonë ka qenë kënga prezente. Po domethënë jeni rritur në atë frym të muzikës edhe keni pasur për krahjen e familjarëve, prindve. Keni ndonjë model, ndonjë gitarist, në qoftë ai botror, europian ose ioni, që e merrni si model, si shembull, apo një ndonjë muzicient në përgjithësi? Dëgjoj, unë do të jem shumë modest dhe korrekt. Unë kam mbaruar studimet muzikore në drejtimin pedagogjik artistik, jo instrumental. Por kitarën e kam pasur si pasion dhe kam pasur instrument të dytë. E kam mësuar në atë kohë në një kohë diku mbi një vit në Beograd, dhe sa është acaruar situatat e nuk kam ujtu, kam shkuar në Sarajevë privatisht, dhe atë jam këthyër ma shumë si profesor, më thënë, në gjimnazi për gjithëshëm. Mi po, më vonë, duke parë pasyrë se unë vetëve tiju kam qenë shumë i theksuar në rini si solist në korë, kam vazhduar karjerën time dhe si kantautor. Televizionin koha ka qenë për mu një televizionin pari cilë e më ka përkra. Vite 92 sa më kujtohet mu dhe në këtë televizion më kam bërë shumë emisionet të muzikës. Programin ndryshë kam marrë pjesë, drejtorin e kam mikë familjarë për tërë, kam marrë sot në vizit, jo për t'jem misafir, po do njerë befasi është e këndshme. Dhe unë kam shumë kënaqësi që unë jam sot vërtet në mesin tuaj në këtë emision. Falem.
kerit privilegji është juni të kemi personalitet si ju në emisionin tonë. Ndërkaq profesor, po të bënim theksuar vështirësitë dhe peripetitë që keni hasur ju gjatë kohës së studimeve, po të bënim një krahasim, do thoja, të kohës kur ju keni studiuar edhe kohës kur studentët studiojnë sot, qoftë muzikë apo qoftë edhe ndonjë drejtim tjetër. Ekzistojnë shumë ngjashmëri apo shumë dallime, do thoja, cilat janë ato pikat që do mund t'i përmendim? Isha kthy pak pyetjen e kalamës se pak edhe e lash jo të mbaruar. Model kitarist po, unë kam pasur gjithmonë ideol kitaristin shqiptar Ehat Musën, i cili jeton në Paris, është kitarist nga Peja, Kosova. Dhe me këtë kitarist unë kam pas shumë kontakte të vazhdueshme. Kur kam punuar në Shkup në atë kohë, në vitin 2001, kur jam kthyer, unë kam botuar librin e parë të kitarës në vitin 2000. Dhe librin tim e ka përruar të biblioteka kombëtare në Prishtinë Ehat Musa, i cili ka arritur nga Parisi dhe më ka përkrah shumë këtë rast ku e ka vlerësuar kritikën e librit, më thonë që ishte libri për të rinë parë shqip. Kjo ka qenë një model që unë e kam marrë Ehat Musën, por jo, tash i ka edhe shumë gitaristë të tjerë. Dhe manden në këtë rast unë e pash që kishte nevojë gitara që të avancohet në Prishtinë, dhe unë e kam hapur shkollën e gitarës në Prishtinë vitin 2001. Domethënë si vetë kam, domethënë e kam manifestuar edhe 15-vjetorin e shkollës. Në këtë shkollën e gitarës janë diku afër 800 nxënës që kanë qenë aftësuar në shkollën tonë. Shkolla jonë ka edhe kolektive, ka profesorë të tjerë. Po t'i kthehem pyetjet që e bëre tani, domethënë po, interesimi i studentëve nuk është shumë i madh krahasim si ka qenë përpara. Sepse në kohën e internetit çdo gjë është pasive. Nuk është shumë, po nuk është ai si ka qenë përpara. Në kohën time nuk ka pasur internet apo diçka tjetër, ose nuk ka pasur më së paku telefonat, që ne kemi telefonat mobil, që sot mezi prezim po të hajmë doni drek apo dark, i kthejmë telefonit, më thënë. Po megjithatë, ata studentë cilët janë të mirë, cilët e kanë shpirt muzikën, ata duhet mendomos ti qasen, domethënë, punës serioze, sepse duhet punohet për të jetë një ekspert. Dhe në fakt studimet tani nuk janë si përpara që kanë qenë. Më parë ka qenë studime pak më të rigoroze, ku ka qenë shumë e theksuar puna intensive, po sidoqoftë është diçka që nuk ka pasur tani, ku nëse ndikush e mendon një vepër muzikore në kitarë ose në pianon, nëse ka qatë me nota shumë, ai mund ta shikoj në YouTube dhe këtu mund të orientohet pak më lehtë që ta ketë, domethënë si dëgjim apo më së paku ti që konsient pozicionin i dorës do nisë me të zi gitarë se pjanë. Pra edhe internet e ka diçka pozitiv, po duhet t'i ndajmë këto me terminet që do të kemi kohë, ndoshta që të kemi kohë më shumë që të studiojmë jo për të qëndruar në internet diçka kotë. Po puna duhet i kthehet atij që zgjedh profesionin. Po ju si keni të ndërtuara profesor raportet me studentët, i përkrahni, ju ndihmoni atyre kur e shihni të arsyeshme? Po unë, dëgjoj, unë me nxënës të mi janë kolegë gjithmonë, sepse në fakt nëse ne nuk gjem mënyra të, domethënë, komunikimit me to apo metodat punës për të korur një qëllim apo një sukses në kitar, atë nuk mund të jemi pedagog të mirë. Unë në fakt kam disa unë punoj diku tre punë, përveç që janë në shkollë gitarës, punoj edhe në fakultet Prizrenit, që tash pak më parës. Në fakultet është nësit punohet, punoj degën e edukimit. Student janë te për të interesuar, sepse lenda jonë është semestrale, ku ata mësojnë hapët e para, notat si janë, si shënohen, dhe e tek qështja e anës praktikë në instrument. Në fakultet kam shumë pasion që punoj. Por edhe jam iniciator i shkollës së parë muzikës në Ravec, ku jam drejtori i shkollës po ashtu. Dhe kjo shkollë ka, më të ndikon, bini që në zansë. Drejtime si vjetë janë shtuar të tjera që s'ka pasur, është shtuar drega violinës, fleudës dhe violoncellës. Andaj jam gjithmonë i kyçur në punën profesional dhe me një punë ashtu si unë e pasulloj në profesion. Po, dim profesor gjithashtu që jeni edhe drejtori dy festivaleve, festivalit për fëmijë dhe atij për gitarë. Mund na flisni domethënë pak më tepër në këtë drejtim për këto dy festivale? Po, shkolla gitarës përveç që ka dy koncertet vjetore, domethënë në dhjetor dhe në gjeshor, ne kemi menduar kësaj shkolle që ti dhurojmë një dy dhuratat, që si janë shumë mallore. Është festivali i këngës për fëmijë mbarkombëtar, ku marrin pjesë të gjitha fëmijët në trojën shqiptare. Mande kemi festivalin e gitarës dhe gara për gitarë. Në festivalin e gitarës kemi mbaruar diku 4 edicione, ku se fëmijëve është 3 edicione.
Në këtë festival të kitarës ne marim artistë që janë mbarkomtar, ndërkomtar, botnor, dhe i mundësojmë talentve të rinë në gitarë që të kenë edhe masterclass, më thonë, dhe gara për gitarë. Shtu që kjo është një festival model që ka çdo ku në Evropë. Pa. Profesor, mos ju marim më tepër nga koha juaj, cila do të ishte porosia ose apeli, apo ndoshta ndonjë falënderim që do të keni për në fund? Unë mesoj që unë e dua shumë muzikën së pavisë, unë jam kantautor diku mbi 20 këngëve të muzikës së pavisë. Dua që atri që t'i qasen më shumë ato që ka posedojnë aftësi, dhe jo nësë janë solist që t'jen original, jo që ta ime të ndiken, dhe sa më shumë t'ket elementet muzikës shqipe. Kjo është mesazhi im dhe uroj që gjithë të ri që e kanë këtë dëshirë që të identifikohen që janë shqiptarë, sepse ne duhet të jemi shqiptarë, duhet këndojmë muzikë shqipe. Po, e këtu e kisha edhe një pyetje. Mendoni që kultivojmë muzikë të mirëfillt shqipe kohën e fundit? Fatkesisht në kohën e fundit fare jo, sepse ne jemi mësuar që të marrim muzikë të huazuar, muzikë programume, e kjo për mua nuk është fare në rregull. Mendoj se elementet tona duhet gjithmonë që jenë prezente tek krimtaria e çdo kompozitorit. Edhe interpretuesit duhet këndoj shqip jo anglisht. Po, cilët mendoni që janë faktorat që shkaktojnë këtë devijim, nëse mund të quhet? Po, pikë parë është pavarësia, është liria, është liria. Kemi edhe mediume të plotë tona që janë qoftë publike, qoftë jo, qoftë private që ofrojnë sot më shumë muzikën moderne se muzikën që shqipe. Kjo në rend të parë është ajo që e degradon, do të thonë, nëse një televizion nuk ofron, do të thonë, një program edukativ asimor, atëherë një njeriu që rrin pranë televizionit nuk ka çka të merr diçka që është mirë dhe çka është edukativ në këtë rast. Po. Shpresojmë për të ardhmen të bëhet më mirë për sa i përket çështjes së muzikës. Faleminderit shumë profesor që ishi pjesë e misionit tonë. Ishte kënaqësi që isha në mesin e juve, prapë po them spontan. Drejtorit dhe drejtoreshës, më thonë, i dëshiroj shumë suksese. I lumt kanë qenë gjithmonë fanatik në punë. Unë e di që nga themelimi kanë qenë këta dhe fanatizmi është diçka shumë pozitive. Dhe uroj që këtë vizion që tjetë, pse jo edhe që të qikohet me për masat, ndashta edhe mbarkomtarë. Faleminderit dhe ne i bashkangjitemi urimit tuaj. Faleminderit edhe një që ishim me ne. Respekt, faleminderit. Pra nderuar, ka qenë kjo rubrika me të ftuarin për ditën e sotme. Vazhdoni dhe më tutje me pas mëngjesit.